Aktori famshëm shtrohet me urgjencë në spital. Aktori Cary Elwes, i njohur më së shumti për rolin e tij në filmin e vitit 1987, The Princess Bride, ushtrua në spital pasi u pickua nga një gjarpër në Kalifornin jugore. Lajmin e konfirmoi vetë aktori përmes një postimi në rrjetet sociale. Aktori 59 vjeçar tha se ndihej më mirë ndërsa tregoi edhe gishtin e fryrë dhe të nxirë. Sipas mediave të huaja, aktori ishte duke bërë punë obor përpara se të kafshohej dhe ai duhet të transportohej me helikopter në spital.